Do më thuash, për shembull, do bëjmë të tre fjali, do më thuash dy të vërteta dhe një gënjeshtër për gjërat që bëhet si toksike, përveç pjesës së bllokut, dhe unë të mundohem të gjej kush është gënjeshtra, ose më saktë jo, dy gënjeshtra dhe një të vërtetë. Dhe mundohem të gjej të vërtetën. Do them dy të vërteta dhe një gënjeshtër. Jepi. E para, kam dal nga makina në mes të rrugës, Ndërkohë që makina po ecte, ndërkohë që makina ishte duke ecur. Kam dal nga dera e shtëpisë me valixhen bosh në përshkallë, që Talia të mendonte se po largohesha për gjithmonë. Dhe e treta, e kam kërcënuar që do pi kokra, po u nda me mua. Tani unë do të gjej gënjeshtrën. Pa. Kam përshtypjen që e treta, ke kërcënuar që do pish kokrën nëse ndahet me. Jo, është e para. Do më thënë e ke kërcënuar me vërtet që do E pish kam kokra, kërcënuar me nëse vërtet. do ndahet Dhe me më ty. besoj që nuk e kam pas në plan ta bëj. Nuk jam është budallaqe. Po mirë, manipulatore, Nuk e- toksike. Po. Të gjitha të këqijat. Ua, e tmerrshme. Po mirë, nuk të vinte gjynaf, për shembull, kur e shikoja atë që i thoj do pi kokra po mbledha e mund të mërzitet, Jo, ta carohej, fare. Asnjë lloj ndjesie. Narciste qelbur, fare. Asnjë lloj ndjesie, do të thënë sa ai mund të vrite, a kupton, mund t'i pinte ai kokrat nesër Ai pas nesër nga tha jot. Nuk ta O ndjente. Zot, sa gjynaf më vjen për ato, Zot, më fal, inshallah nuk shkoj në ferr.